Futbolli në Kosovë është tronditur nga një lajm i papritur mëngjesin e sotëm. Kreu i Federatës së Futbollit në Kosovë dhe ish futbollist i njohur Fadil Vokri u nda nga jeta në moshën 58 vjeçare. Lajmi për vdekjen e tij është dhënë nga sekretari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Errol Saliu, ndërsa paraprakisht raportohet se ka qenë një infarkt në zemër që i ka marrë jetën Fadil Vokrit. Ky i fundit mësohet se para ditën e sotme ka qenë në një ambient të një qendre fitnessi ku ka pësuar edhe infarkti në zemër, ndërsa as ndërhyrja e shpejtë e mjekëve dhe transporti për në spital nuk e kanë mbajtur në jetë. I lindur në Podujev në 23 qershor të vitit 1960, Fadil Vokri pati një karrierë të shkëlqyer si futbollist, teksa mbrojti ngjyrat e Prishtinës, Partizanit të Beogradit dhe Fenerbahçes. Prej 10 vitesh Vokri drejtonte Federatën e Futbollit të Kosovës dhe ka lobuar jashtëzakonisht shumë që kjo e fundit të njihet nga UEFA dhe nga FIFA. Ceremonia e varrimit të Fadil Vokri do të mbahet nesër në orën 17 në qytetin e Prishtinës, ndërsa zëvendës kryeministri Bejet Pacolli ka autorizuar që me organizimin të merret protokolli shtetëror për të nderuar figurën e legjendës së futbollit kosovar.